100% të komentuar, ja për të komentuar, dhe të largosh, mos marrësh pjesë fare në votim. Ima, tëri, unë e kuptoj konsideratën që ju mund keni për njërin apo tjetrin. Jo, për Gjesi nuk bëj, nuk bëj komente individin as pak, okay, zotja Libea i me. Nuk bëj komente rreth lëvizjes apo një qëndriveve individuale të një njeriu, një gjë është saktë, duhet ta themi, pavarësisht gjitha vlerësimeve që kam unë për njërin apo për tjetrin, por që qëndrimi i zotit Basha dhe shumë deputetëve të tjerë, më spaku ishin 8 aty, 8 deputet. Merita Bakiu, Oriola Pampuri, Seladin Jakuplari, edhe disa të tjerë të partive të vogla, po Dashej, po të e Fatmir Mediu, në fakt, Agron Duka, po edhe disa të tjerë deputetë të cilët nuk votuan, po më them Bujardeskaj, që dihet fare qartë se ku është, ku falet, nuk e votoj. Pra, për këta individ të cilët nuk votuan, nuk bashkuan votën me Ramën, do duhet një respekt ta ketë kushdo nga publiku, sepse treguan që të pak dhe një moment decisiv, dhe momenti i votimit të kodit zgjedhor është decisiv, njën 4 vjetë të vjen. Është ndoshta një seanca më e rëndësishme, sepse, e di pse, për faktin sepse deputetet aty përcaktojnë karrierën e tyre. Dhe unë e thashtë në fjallën time. Dhe unë është situata më e sikletshme për deputetet, sepse detyrojnë të votojnë për karrierën e tyre dhe push deputet. Arrin të dalë mbi interesin e vet pragmatist, egoizmin individualist, besoj që ka një vlerë politike në këtë rast. Kështu që ky është vlerësimi që kam unë për gjithë tjerët, bashkë edhe për zotin Basha në këtë rast. Formula mikse gjatë këtyre ditëve, zoti Alibe ka sjellë shumë pak kënaqësi, të cilat janë shprehur edhe hapur, sepse një pjesë e deputetëve kanë të sigurt mandatin e ardhshëm në parlamentin e ardhshëm, një pjesë e tjerëve duhet të luftojnë dhe nuk e dinë pa u lodhur fare, ndërsa një pjesë tjetër duhet të luftojnë, por edhe nëse do të marrin me mira vota, prapë nuk e kanë të sigurt. Nuk e kanë të sigurt nëse do të jenë në parlamentin e ardhshëm dhe mund të ketë hapërmbetje edhe mes kolegësh, që pse një pjesë e tyre që ndoshta nuk kanë patur një kontribut të qëndrueshëm për partinë socialiste o partinë demokratike, sërish ai e ka të sigurt. Pyetja që kam, zoti Ali Beaj, ju ku do jeni? Në cilën listë? Është pak e rëndësishme fakti se ku do të jem unë. Në fakt, edhe optika, se po ju dëgjoj me shumë kujdes, ke shumë të drejtë në të gjitha perceptimet që përshkrove, lidhur me pabarazinë mes deputetëve, mes disa të cilët e marrin pa u lodhur mandatin për shkakun se janë te lista e kryetarit, me disa tjerë që janë ke lista e qytetarëve që nuk e marrin dot. Është meritë se kanë qenë thjesht besnik i kryetarit. Vetëm për këtë, për të qenë korrekt. Në fakt, nuk është kjo optika parsore, ndjes. Okay, optika parsore se si do duhet vlerësuar cilësia e një sistemi zgjedhor. Duhet nga optika e qytetarit. Ajo çfarë ka ndodhur, pavarësisht qefimbetjeve të deputetëve, është një gjë e rëndë. Sot që flasim, qytetarët shqiptar nuk kanë mundësin ligjore për ta përzgjedhur ata për fajsusin e tyre, deputetin e tyre. Në kjo nuk është ka qenë thjesht, po ka një vlerë të madhe brënda vetes. Imaginoni një deputet i zgjedhur drejt për drejt nga qytetarët. E para ai nuk do të rreshtohej si një ushtar i bindur pa dinjitet ndaj tekave të kryetarit apo halleve të kryetarit. E dyta, po do të bënde edhe një demokratizim më të madh partive politike. Sot partitë politike për të drejtën janë thjesht dhe vetëm një ushtrie e bindur, kokullur, deputetësh apo gjithçka tjetër, të cilët nuk gjejnë dot as kurajon për të dalë kundër çmendurirave që kryetarët e partive kanë. Dhe së treti, sot është hipokrizi e madhe kur dalin deputetët flasë se unë flasë në emër të qytetarëve të mi apo zonës sime. Asnjëri s'ka qytetarë vetë, janë gjithë edhe unë, përfshi dhe unë, jemi deputetë të listave të kryetarit, i Lulzim Bashës, dhe këta tjerë të Edi Ramës. Ta të nesër do t'jenë Sali Berishës. Që do të është një hipokrizi e madhe, ndaj vendosja e një sistemi i cili jep një dozë të madhe qytetarëve për ta zgjedhur ata për fajsuesin e tyre, do të bënte demokratizim të partive, do të bënte dhe demokratizim të parlamentit, nuk do të kishte debatet shumtuara këto kohë që bëjnë hidh njëri një batut, ndisë tjetë një flakadan, populli nuk gjon asgjë. Në fakt, një deputet i zgjedhur nga populli, do të ishte interesuar të fliste urt,
but në mënyrë që ta dëgjonte ai që e ka zgjedhur, që kur të shkonte një në 4 vite, do thoshte shifni qëndrimet e mia që kam bërë. Kjo do të sillte edhe një civilizim të vetë parlamentit. Ndaj kjo është edhe diçka fundit ju për momentin nuk jeni besnike as kryetarit. Po flet për ju personalisht. Gjë e parë ta them që në fillim. Fati juaj politik, politikë siç është fatin e bën njeriu apo. Patjetër. Zgjedhjet tuaja. Politik, në politikë do unë kam bërë. Fakti që unë largova nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, mbi të gjitha tregova këtë gjë që unë nuk zvarritem për një mandat deputeti. Aq më pak të më japi Sali Berisha, me thënë drejtën. E kam bërë tani, e kam bërë edhe më parë, me thënë drejtën, po kush nuk e marr mend, pak rëndësi ka. Së dyti është e rëndësishme që njeriu në politik të ketë integritet. Dhe integritet do të thotë që qëndrimet që ke mbajtur këtu e një vit apo dy vite më parë të mbash edhe sot, sepse kjo tregon që ti ke qenë i vërtet atëherë, i vërtet tani. Me kurrë kursesi me modelin e shëmtuar që një pjesë e madhe e deputetëve edhe ish kolegëve të mi që diku bënin luftën më të egër ndaj Salim Berishës, pra perëndimit dhe një ditë bukur pa ndodhur asgjë, ka përcin barrierë, dalin nga ana tjetër e transhes dhe thonë totalisht të kundërtën. Po kjo është shembulli më i keq që mund të jepet shoqërisë shqiptare. Kjo është shoqëri që nuk ka pasur shembull të mirë në fakt në këto 30 vite. Dikush e martë mira do duhet të japi një shembull që ore në politik edhe me sakrifica, po edhe duke ikur nga politika përsëri ti le një kontribut pozitiv. Dhe për këtë arsye, që për fatin tim, është fare thjesht, unë e thash, është e fundi mja gjë. Për mua është më e rëndësishme që edhe në momentet këto, momentet e fundit, në këto 10 muaja, sa do jetë, e rëndësishme është koherenca në qëndrime. Mund t'jem një sot, nesër mund t'jem 3, pas nesër mund t'jem 13, po më besoj që edhe politika, që është vizatuar, ka që shëmtuar në sytë e shqiptarve, ka nevoj për këtë lloj dozë, ta quajmë idealizmja, etike apo morali. Mirë atë, unë kam thënë që zbashku me kolegë të mi, do bëjmë një gjë, do përpiqemi. Do përpiqemi që, si shumë e shofë, realitetin në publik, ka një shumicë shqiptare që nuk duan asë mjerën, asë tjetërën palë. Po, deri tani, nuk duan të vjetërën. Deri tani nuk ka asë një konkretës. Do bëjmë përpjekje tona. Unë nuk kam nga ta të cilë të them nga e shtuna në të hënë, të mund të kryosh një formacion, të mund të bësh një parti, e se jam për këto. Unë jam që... Për pjeket ku konsulton? Një konsultim, po them, një konsultim me njerës brënda parlamentit, si puna ime, po mbi gjitha me njerës jashtë parlamentit, me fytyra të reja. Njerës të cilët besojnë që këtë vënd bëhet, po jo me kurthe, jo me amoralitet, jo me teori konspirative, jo me thika mbas shpine, jo duke usulur për të mbajtur një karrige, po për të vendosur paksa edhe interesin publik, këtu mund të bëhet një grup i mirë përfaqësuesish. Jam unë pak rëndësi ka. Pra, synohet një projekt politik. Ka një përpjekje, ta themo, po hoj, ka një përpjekje. Po, të theme dhe gjën tjetër, se më hoj që dhe aty në atë parlament, pse jo, në qofë se ndodhë, që si unë, ta mendojnë edhe disa kolegë të tjerë, dhe janë disa që e mendojnë, ok, fshek të, që e mendojnë kështu, në është ta në shtatorë, në mund bëjmë edhe një grupë parlamentarë, ku të themi njerëzve, vla, miqë, këtu ka brënda edhe një nukël njerëzish, që e mendojnë ndryshe nga këta fosilet e vjetra politike, Rama dhe Berisha. Një politik me fytyrë njerëzore, me ca vlera, të tipit, do mbështesim drejtësin pas një lloj kushti. Do mbajmë raportet më të mira të mundshme të Shqipërisë me partnerët, do luftojmë për listat e hapura për votën e shqiptarëve, se cilit futet ngarë kush ta meritoj tjetë përfaqësuesi i shqiptarëve. Pra me këto pak vlera unë besoj që ka një numër të mirë njerëzish aty në parlament, por jo vetëm, të cilit të mund edhe të bashkën gjithë. Me ide të reja. Ka përpjekje? Po, ka sigurisht. Ka përpjekje, edhe spontane, të natyrshme, po të duashti. Jo, unë kam bërë asë një loj diskutimi asë me zonjën Aqka, asë me zotin Agaliu, apo asë me zotin...